E. E. Ish po funëve ish drejt. Përshëndetje. Qëta e një? Po ish drejt dhe? Jem drejt për drejt nga qarshia këtu në Shkupi. Ilirid. Po. Përshëndesim të gjithë. Vlozën të motrat shqiptare. Shkupi. Op, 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 op. Mos e dhe që. Edhe shqiptare dhe përshëndesim. Kështu, kemi orët musafirë shumë në televizionin Alisat, televizionin kreativ. Këtu në Macedoni. Erdhëm ju po pak juve edhe ju pak meve. Edhe na juve edhe ju neve. Kështu që... Që këta djelë përdoj me bërë një foto, letë vinë shlirë. Hajde. Ta kim me vlazën edhe mu të ratu në shqiptarë. Na falë një vishtë e bojmë. Falë një vishtë e bojmë. Kështë dëni me ardhë. Me na po nanë, qarëshi, po nalëm dikun, po pina, qaj... Për blena një fitil fora dhe... Një fitil fora, onë nuk muaj, se se kom dhomë në përpora, alo? Po në presim blazët dhe mudra të në me dojtë foto, hajde. Falemderit shumë, falemderit shumë. U pop shumë. Oshë në djenje veçant që blazët bashkadhetar tënë këtu në presim edhe vetë, por që shëpot nuk është e inskenume se... Kjo është Besioni, shoku jun, është i spot dëshpitor, nuk është e inskenu me kjo, por si është qka reale, në kam prit me dashni... Qysh nuk dini... Bile, bile, na me rajt, atë dhe zagonisht, as tash. Ja, ora 11. Jem shumë... Ti pushimi gjose. Jem të uni shumë mirë, jem të uni... Diska perfekt, po ju që s'muni... Ju që s'muni morë për lorbit Macedonisë, ju përshëndesim shumë. Nga zemra, kena me ordhë dhe herave tjera. Jo, prap, jo, po morë kena me ordhë. Kena ordhë, morë. Po, e me full prap. Po, për sëri. Për sëri. Qërshi e bukur e Shkupit, vlasnit dhe mojë tratu në shumë të mirë. Shumë të mirë. Në kryesitetin e Shqiptarisë, po dhe të gëzim Zarisit. Gjithë qysh në ta milirida. Edhe po shkojnë në Peona, ka një bumish me rek, ose ka një bumëkite me lot. Edhe po shkojnë në Peru, shumë një qajtë pimes. Po, dikur. Po. Kështu që, ku po shkojnë, Besian? Te qoj ofër kalos. Ofër kalos. Te ofër kalos. Kusht dëni me orë, që shë tjë qyshtirët? Po është pivnicës. Po është pivnicës, dhe me thonë, po shkojnë në bubina qaj. Po është pivnicës te qajnica. Po, të dashër që jeni këtu, hajdeni pina qaj. Shihemi, kalojmë shumë mirë.